Më shumë se 60 familje janë përmbytur në fshatin Kashish të komunës Fraku. Rritja e nivelit të vjosës ka përmbytur banesat, ujë brënda të cilave arrin deri në 1.5 metra. Dëmet janë të konsiderueshme. Dalja e lumit nga shtrati ka përmbytur dhe sipërfaqe të tëra tokë bujësore dhe pemë frutore. Në shtëpinë tonë sot është shumë keq, katastrofi, janë njohur të gjitha gjërat. Të gjitha gjërat e shtëpisë janë njohur, frigorifer, televizor, po s'kemi mundësinë siç e shikoni dhe rrugën, që neve të kalojmë të futemi brenda sot. Po të vish brenda është katastrofi, komplet rruga. Banorët rrëfejnë dhe orët në nuj, si edhe përpjeket për të shpëtuar çdo mundin. Njoftuam, shtëpi me shtëpi, kush pati mundësinë që doli, troqëm një pjesë të tyre, vajtëm në të afërmit, ushtruan nëpër të afërmit. Por dëme në materiale dhe në bakti dhe në shpend ka plot. Janë rreth 55 familje që ka vajtur ujt mbi 1 metër në shtëpi dhe ka përmbytur çdo gjë që është brenda. Sipas banorëve askush nuk i ka ndihmuar për të larguar ujin nga banesat. Në ato momente kush ju erdhi për ndihmë për të larguar nga banesat? Asnjëri. Si u largua? Thjesht në përshoqëri këtu në përkatet e dyta sepse jemi me fëmijën, fëmijët sot si kanë fare këtu i kanë larguar në zonë tjetër. Edhe vjerë që i hoqëm, i kemi strehuar në vend të tjera. Fëmijët, shpinë si që shikoni, zbanon me ndot njeri, kemi iku. Kemi as jasë për të fletur, as lere dy sheke, krivate, batanije të tëra. Si që shikoni, frigorifer, lavatri që ja kanë dalë të tëra, ti jemi motre. Qa do bejmë neve? Ne ndim kërkojmë në shtetit, ashtë, s'kam ku të fletë sonde. Me vetë me fëmi, djali vajti fletin majtë kavaletës barit. Kemi kaluat rënditjet papa. Vajti një metra gjusëm, ja. Dy kunatat për nëzijë me fshes, si që shikon, të dyja kunatat. Po më thonë 20.000 të vi, po 20.000 do kalojnë me det një herë pa të vinë këtu. Qa, ja kaj ditë të themu, ndim dua në shteti. Si që kam ndimuar dhe unë, me vota me të tëra, ndim dua dhe unë të shikon. Mungesa e ndimës pohojt edhe nga kryetari komunës Fraku, Viktor Qervanaku, si pas të cilit shteti po mjaftohet me një show mediatik. Totalisht në nuj gjithë shka. Nuk ka ku vetëm keqë. Jo këtu, edhe fshati ka falën, është totalisht prishur gjithë shka. 1 miliard lek dëm, pak i njështra, jo të shtojmë gjë, 1 miliard lek dëm të gjitha serat e lule shtrydhës dhe pemtaria e shkatruar. Akoma nuk ndihet dora e shtetit fort. Dhe i tani nga Ministri e Pushis janë vetëm fjalë dhe televizor. Dëmi në komunën Fraku nga evidentimet paraprake shkon në 1 miliard lek, por shifra pritet të rritet pasi rreshjet pritet të jenë të pranishme gjatë gjithë javës. Sa kaq, me banorët e përmbytur, ka qenë dhe deputeti i zonës Gramoz Ruçi.